Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mjekët, këto janë 5 pese erzat më të mirat të cila duhet të filloni të konsumoni pasit të kaloni të dyzetat. Bimet që ndimojnë në kontrolin e presionit të gjakut, pa efekta anësore dhe gjithë përfitimet a fatgjata mund tjenë të mëdhaja. Pastrueset e trupit dhe plot përfitime Ju keni presion të lartë të gjakut kur sa sija e gjakut të derdhun nga zemra, bëhet me forcë ose presion të tepruar. Dëgjoni me kujdes këshilla që ekspertët ja përnë. Përëndaj, dujë uftojat të degjonit me vëmëndjet të gjithë këshillat dhe erzat të cilat janë të këshillueshme si pastyre që duhet i përdoni në këto raste. Presionin e enë të gjakut kur zemra juaj të kuret numëri diastolik, presionin në arterje të kur zemra juaj që të cohet në mes të rakjeve. Një numër i lartë sistolik, 130, ose mbi, ose diastolik, 80 ose më lartë, është konsideruar presion i lartë i gjakut. Po përshka këti hipertensionit, nuk të regoj ndo një simptomë në fili. Shumë njërës nuk janë të vedishëm për problemin, për nëse rezulton që pasojat tjene serioze. Kjo është arsuja pëse ajo njët si një vrasës i heshtur. Pra ekspertët rekomandojnë që presionit gjakut të kontrollojt vazhdimisht si pjesë e kontrolleve të reguta. Nëse jeni 18 vjeqare lartë, pëhet një mjekun tuaj uajre dhe të presionit tuaj të, të gjakut gjdo 2 vite. Nëse jeni bëj 20 vjeqe lartë, kontrollojnë i presionin e gjakut një herë në vitë ka disa faktore që kontribojnë në tensionin e lartë të gjakut, të tila si genetika, stresi, dieta e dobet, pirja e duhanit dhe stili jetës jo aktive. Nëse keni një ose më shumë faktore reziku, duhet të bëni kontrole më të shpeshta të gjakut, pasi rritet reziku për disa probleme shëndetsore, si për shëmbull, një infart, diabet, sëmundje mundje dhe veshkave, humbje dhe shikimit dhe metabolizm të dobet. Ndryshimet e shëndechme dietike mund të ndihmojnë në menajgjimi dhe parandalimin e presionit të gjakut. Për shëmbull, disa bimet do ju ndihmojnë që të atë në norma dhe gjithashtu pashkaktuar efekta nësore, sidomos nëse i keni kaluar të dyzetat. Jasë të qfarë sugjerojnë ekspertët, bimet jo që vetë të menajgjojnë hipertensionin, por edhe do të pastrojnë në trupin tuaj. Një përkture bimëve është edhe hudhrap. Kundra është një barisht të qofron përfitime në ulljen e presionit të lartë të gjakut. Ndimo në relaksimin e enve të gjakut duke stimuluar prodhimin e oksidin nitrik, i cilë ullë presionin e gjakut veçanërisht presionin sistolik. Një studimi vitit 2011 i botuar së fundmi zbuloj se hudra ndimo në rritjen dhe prodhimin e oksidin nitrik duke reluksuar gjithashtu muskuit dhe zjerimin e enve të gjakut. Një studimi botuar në vitin 2014 zbuloi se mungesa e squfurit mund të luajë një rol në shkaktimin e hipertensionit dhe mund të lehtësohet me plotësimin e komponimeve organike të squfurit që gjenden tek hudhra. Hudhra është gjithashtu e dobishme për përmirësimin e qarkullimit të gjakut, uljen e niveleve të kolesterolit dhe parandalimin e sëmundjeve të zemrës. Hani 2 ose 3 hudhra të papërpunuara çdo ditë me stomakun bosh ose mund të merë një shtesë të udhërës, por vetëm pasi të konsultojni me mjekun tuaj. uaj. Kanela Kanela është një barishtë që mund të ullë po ashtu numri e presionit të gjakut. antioksidant i fuqishë mund të zvogëloj hipertensionin në sajtë të pranisë për bërsve të saj organik që tretën lehtë në uaj. Një studimi viti 2016 i botuar së fundi raportoj se kanela ka rol shtesë në regullimin e metabolizimit të glukozës, dhe regullimin e presionit të gjakut. Një tjetër studimi vitit 2013, raportoj se konsumi i kanelës lidhet me një reduktim të dukshëm të tensionit sistolik dhe diastolik të gjakut. Shtoni një shkup kanelë në një filgjan qaj të ngruhtë, për shumbull qaj të zi, gjenge filo, së ndo një qaj tjetër bimor. Gjithashtu ju jo mund të përfshini kanelë në djetën tuaj, të uaj, duke e spërkatur atë me drithrat të mëngjesit, tërshër, madje dhe me kafen të e rekomanduar si do mos për ata ose ato që janë me hipertension ose paralelisht ka në kolesterol të lartë ose diabet. Ibiskus Kulturat të ndryshme në të gjithë botën kanë përdorur ibiskus para shumë koshë për të menadgjuar presionin e gjakot, por sot të luntimet kanë të treguar e ibiskus ose rubini i kujqë. Një studimi botuar në vitin 2010, sugjeron se marja e regull të qajt hibiskus ndimon ullje në presionit të gjakut të i të rriturit me hipertension. Në një meta-analist të vitit 2015 të botuar së fundmi, zbuluesit e ulluntuesit kanë në të reguar se pirja e qajt hibiskus ullë ndjeshën presionin e gjakut sistolik dhe atë diastolik përveç vetive antioksiduese dhe antiflamatore i gjithashtu ka veti diuretike që njëmoj në veshkat të e qinë natrymin e tepër nga trupi, duke ullur në këtë mënyrë edhe tensionin e lartë të gjakut. Në këtë rast, shtoni dy lule i biskus të thata dhe dy gota me ujë dhe i vini që të vloj. Pas i uj të vloj, e lini të zjenë për 5 minuta, e kulonja të dhe shtoni mjaltë natural dhe lënk limoni për një shie më të mirë. E pini këtë qaj të pak të njëherë ose dyherë në ditë për të marë përfitimet kryesore në shëndetin të uaj dhe për të bërë balë problemit. Murizi Murizi është një barishtet tjetër që është e mirë për zemrën të uaj dhe nëse keni hipertension. Kjo barishtet është e pasur me flavonoide dhe kuercetin, që ndimojnë në, në zvogëlimin e presionit të gjakut arterial dhe rezikun nga hipertensioni. Një studim i vitit 2012 i botuar zbuloj se ekstrakti i murizit redukton presionin diastolik të gjakut. Gjithashtu ndimonë reduktimin e angthit dhe stresit. Vlo në një lug qajit, manave të murizit, në një lug e gjysëm ose në një filgjane gjysëm e uj, pas e merni dhe e lini të zjej për 7 dhe në 10 minuta. Nëse manat e murizit janë të thara, atër i fut një të nuhuj, brenda natës dhe përdojnë një lukë gjedhe me kokra për qaj. E pini këtë qaj të shëndet që një herë në ditë. Për ndryshë ju mund të merë një 500 mg ekstrakt murizi, si një shtes ditore për të konsultuar edhe shëndetin të uaj. Borzi Loku Për të mbajtu në në kontrol nivelin e presionit të gjakut, mund të përdojnë gjithashtu gjethat e borzi Lokut. Mesa si dhe konsideruesh me ta acidit ursolik dhe ugenol, borziloku mund të ndimojnë në reduktimin e shenjave të hipertensionit. A i gjithashtu nëzit që cimin e trupit dhe redukton në stresin të cila gjithashtu ndimojnë në mbajtin e presionit të gjakut në nënkontrol. Për të marë përfitimet e borzilokut, thjeshtë të një gjithët e fresta të borzilokut në supa, makarona e tjera. Tregoni kujdes me krypën Marja e sasive të kripës në nivellet të larta gjaditës klasifikohes të një nga armiqë të më të mdhenjë të shëndetit, duke shtuar në masë rezikun për sëmundje të zemrës veçanërisht për hipertension. Bluzat e barda thonë se sasi aditore normale e kripës që përdoret nërëshon nga 3 dhe në 10 gram, por ka njërës që përdorin sasi më të madhe të kripës. Këta të fundit janë të rezikuar në masë për zhvillimin e hipertensionit. Së mundja shfaqet vetanërisht ata persona që kanë defekte genetike të pompës sodike ose pompa e kulibrit të molekulave të kripës në organizmin tuaj. uaj. Andaj ekspertët këshilojnë që t'i përmbaj një kësa regulore e er rëpasere për të bërë një trajtim më të shëndechëm të hipertensionit, i cili nëse lijet për një kohë të gjopë pau trajtuar, mund të shkaktuj efekte anësore në imunitet, të cila do t'jen të pakthueshme. Pas i ta të gjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe ta shpëndani dhe atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu. Hipertensioni ose një orë ndryshë si tensioni lartë i gjakut, është një prisë mundjeve me të cilat bashketoj në gati 30% e popullësisë sot në botë. Një vrasës i heshtur që porritet me një shpetësit të frikshme. Kësë mundje kronike karakterizohet nga rritja ambivlera normale të tensionit të gjakut në arterje. Pranje e hipertensionit e një person rritë rezikon për zhvillim dhe patologjit të tjera si diabet, së mundje kardiovaskulare dhe iktus. Një pregëshilave më të shpeshta që jepen kur vuani nga hipertensioni është kërësoria të ndryshoni regjimin tua i ushqimor është të rëndësishme që ushqime që konsumoni të tjo vjenë në nëntihme dhe jo të shkaktojnë efekte anësore në shëndetin të uaj të cila dhe ju jo rëndojnë gjithmonë e më shumë. Pasit ta adyqonit këtë video dhe juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e du.